Banorët e Big Brother Vilbenia, Julia Ilirian dhe Egla Ceno duket se kanë qetësuar gjakat me njëra tjetrën. Gjatë një bisede në oborrin e shtëpisë, Julia i ka folur Eglës për historinë e saj dhe për divorcin nga bashkëshorti. Aktoria shpreh se ndarja nuk ka ardhur si shkak i një tradhtie, por ishte një gjë që duhet të mbaronte. Nuk i kanë folur kurrë keq vajzës për baban, sepse unë zgjodha ta bëj fëmijën me atë. Nuk ishte një rastësi, por mbi të gjitha zgjodha ta bëj fëmijën me të. Fëmia nuk bëhet me këdo, do e kesh gjithë jetën. Nuk është aventurë, kam 28 vjeçë, por kam gjetur që babai i fëmijës tim të ishte ai që ishte. Para se të ndahesha, bëra edhe një tentativë të fundit të bëja edhe një fëmijë tjetër të dytë. Në një farë mënyrë sfidova veten, duke thënë se nëse do mbetem sërish ta zën, nuk do të ndahem me këtë njerëz, por shenjat që më erdhën ishin që kjo gjë duhet të mbaronte. Te kjo gjë mbaroi, u shpreh Julia. Teksa vazhdoi. Unë nuk e kam vuajtur atë histori, jam djerë keqartë vetëm për vajzën, sepse më zhdukur sikur e kam hequr nga komoditeti, nga të mirat nga babai i tjerë. Mendoj që cikli ishte mbyllur, kishte mbaruar. Prandaj erdhi ndarja. Njerëzit më pyesin kush trastoi, nuk ka pasur trasti fare. Ka qenë gjëja që as e kam menduar. Unë mendoj që dy njerëz rrin se përveç se duan, kanë qenë vështrime të njëjta, pasi kur shikon pas disa vitesh që ti shikoni të njëjtin drejtim dhe partneri jot është në drejtim tjetër. Arsyeja sepse erdhi ndarja nuk ishte diçka kaq banale se tradhtia. Konvështrimet ishin të ndryshme, por s'kan qenë as dhun, as ofendime, as mungesë respekti dhe as tradhti. Nëse do të ishte ndonjëra nga këto, edhe mund ta kapërdia, nuk e di se si do të reagoja.